Të dashur qytetare dhe qytetarë të Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Vëllezër e motra, zonja e zotërinj, përshëndetjet e mia më të përzemërta, ju që keni mbushur sot këtë bulevard, qytetarëve të Tiranës dhe mbarë Shqipërisë, vëllezërve, motrave tona në diasporë dhe kudo që ndodhen sonte, mirënjohjen më të pakufishme. Të dashur miq, Të nderuar dhe të çmuar tanë të pranishëm në këtë mbyllje madhështore të fushatës sonë. Në emër tuaj, unë do t'i përcjell përshëndetjet më të përzemërta deputetit të Bundestagut gjerman, Mikut të ditëve më të vështira të Partisë Demokratike, opozitës shqiptare, Peter Beyer, i cili vjen sot këtu për të mbështetur Fitoren e opozitës shqiptare dhe Partinë Demokratike. I nderuar zoti Beyer, mbetemi përjetë mirënjohës ndaj mbështetjes tuaj, por unë shfrytëzoj rastin nga kjo tribunë t'i përcjell përshëndetjet më të përzemërta Kancelarit Friedrich Merz, të cilin pata rastin ta përshëndes në Valencia. Dhe ta siguroj se për Partinë Demokratike dhe opozitën shqiptare, fitorja e CDU-së, zgjedhja e kancelarit Merz Në timon në në krye të ekzekutivit gjerman në udhëheqje të Gjermanisë dhe Europës konsiderohet një fat i madh i një një vendim i një rëndësie historike për Gjermaninë, Europën dhe mbarë vendet e këtij kontinenti. Siguroj se Partia Demokratike në qeveri do vendosë bashkëpunimit më të ngushtë me qeverinë e kancelarit Merz për rivendosjen e shtetit ligjor Ligjit, funksionimin e ekonomisë së tregut, për shndërrimin e Shqipërisë në një eksportues të mirash materiale, mallrash, Made in Albania në Gjermani dhe në Europë dhe jo krim, jo refugjat, siç është sot. I dashur Lord Jackson, jemi jashtëzakonisht të nderuar me praninë tuaj sot. Ardhja juaj në mbështetje të opozitës shqiptare dhe Partisë Demokratike Është një ndihmë e çmuar, por është gjithashtu vazhdim i një tradite të kahershme të bashkëpunimit të shkëlqyer midis Partisë Demokratike që në themelimin e saj dhe Partisë Konservatore të Britanisë së Madhe. Ju siguroj se Partia Demokratike në pushtet do të do të konsolidojë gjithnjë e më shumë lidhjet dhe bashkëpunimin me Partinë Konservatore dhe vendin tuaj të madh dhe mik. I dashur.